Ish ushtar i UÇK-s, ish deputet i kuvendit të Kosovës dhe shumë, ama shumë i komentuar në media. Gani Geci vjen sot në ajën ton për të folur më shumë për verën, por sigurisht edhe për shumë çka tjetër. E pres në studio. Mirë se në ardhe, zotri Geci. Mirë se u gjejmë, falënderit për ftesë. Falënderit juve që jeni sonte këto. Falënderit për ftesë. Pas ke ndru edhe stel. Po vera, ta shala, keni edhe misionin e verës. E verës e kena. Po, ju zakonisht i pështatëni, keni shumë stele dhe shia, mundoheni me ecë me trende, a? Po tash me që o vera dhe porazit mi ka pak, atëre më mundu edhe trende me kopë, se që se kopë ikë. Qysh nisi vera për juve? Kjo verë ka qenë verë mirë. Unë fillimisht e kam nisë verën në shpe, e kam një bazen atë, rëzitëm me fmi, edhe me gruta, edhe mirë ka qenë. Dhe të të, unë pushime ala nuk kam shku, po ka qenë një verë mirë, një verë e nëzetë. Duke një si kur keni qëndru, në pushime një mujë rënë, kur pa u këthy, a? Një mujë ditë kam qëndru, vizë në barë. Ku zakonisht e preferoni me pushu? Zakonisht shkojnë Sarandë. Dhe më thonë, nuk shkojnë dhe i vend tjetër, nuk mujë me shku në Maldzi, dhe më thonë, po, dheri tash, dhe më thonë, kam shku në Sarandë. Këto pushimet në Shqipëri i konsiderojnë ma shumë për shkak të patriotizmit, a veç se të po e qenë bregdeti i Shqipërisë? Jo, ajë bregdeti i Shqipërisë është një vijë bregdetore shumë e gjatë, dhe investime ka pak, po edhe pak për shkak të patriotizmit, po edhe pak më përqenë, sepse është ujë shumë i mirë në Sarandë, dhërmi, gjitha dhe jugu është shumë mirë. Po edhe në veri, dhe të të është, ka njerë shkoj ku shkoj me familje dhe shkoj edhe në veri Shqipërisë. Po këto ditët e veras, a mundu është ma shumë me i shfridzu me pushu, apo ka edhe punë që nuk dishojnë gjatë veres? Jo, ditët e veras të dhe shfridzoj me pushu dhe dalë, më bromjë dalë. Këta djemë të ri, këngëtarë të ri, më thrasin ka njerë, dalë me ta, bojnë foto dhe i respektaj, dhe më thonë dhe këta reperat edhe gjithë këngëtarët në përgjësi. Në fakt, saj përket fotografive të kemi pa ju me Don Gjonin, ju me këngëtarët të tjera, do të që je fans i najave të natës? Jo, unë nuk pira ki, kam thonë dhe majrat, nuk pjas duan. Dalë në neja, po nuk jam fans i pijes edhe i dejes në një farforme. Po ata kur më thrasin shkaj, për shamu sonte kam një ftesë dhe të Unikatili më shku në një Klan Kosovë Arena dhe do të shkaj edhe aty, dhe të është kur më thrasin, unë në shkaj, nuk shkaj, pa thirë. Po, cila muzikë të pëlqenë më shumë? Thënë, sinqerisht, për pas muzikët populore, ndëgjoj edhe Ilisha Qirin, Shkurte Fejzen, dhe të që janë mandej edhe këngëtarë tjerë të në gjithë, për pas këtune tjerëve, Leonora Jakupin, ne kom dëgju Adelinën ma heret, kure kemi pasi, kemi qenë edhe Fonsat, Prezidenti Rëgova Sërbashku, mandej edhe muzikën e re, kemi edhe muzikën ndërkomtare, Rita Oren, Dua Lipën, festivalin ndërkomtarë që kemi Sane Ilin, që tash problemi, jo përshkën Shqipëri, jo për vjen këto, mandej i përqelë dhe këktarë të ri, e kemi edhe tenorin, për shamë Ram Lahin, një pej tenorve më ndërkomtarë më të fuqeshëm, edhe këta reperat që e kemi, që jenë Don Gjoni, Unikatili. Mandej, falënderit, e kemë tajnë në muzikën, gjithë ta, unë e i... Ta shumë, kur të shkonë të të këta në për koncert, a shkonë ma shumë me i respektu si artist, apo pse e pëlqenë muzikën e tyre? Unë edhe pëlqenë muzikën, po dhe respektoj, dhe të është një muzikë që e dojnë të rritë. Dhe muzikën që e dojnë të rritë, nëse ne nuk e dojmë, atër nuk jemi në trend me rinit. Po, a i vrenë zakonisht kur je, kur nuk penë, sigurisht je shumë a i këthjelt, edhe në klubet e natës dhijet edhe atmosfera që botë, a vrenë edhe gjëra ndështat të cilat i sheveq pëse nuk e pi? Po, e vrenë gjëra që nuk më pëlqenë. Qëka nuk të pëlqenë kryesisht? Jënë disa djemë të ri që shumicën e gjonave i bojnë atë me do shishe, ka dhe pas më shishe ato shpenzimet kota, mu nuk këmë pëlqenë ato, se sot, najfarë neje që duhet me i morë 30 shishe, me pagu ato 20.000 euro për i notë, po sikur se t'ile ka dëshirën e vetë dhe vepratit për dëshirën. Po ju, a shpenzoni ku delim Romje? Jo, unë shpenzoj shumë, unë shpenzoj mini 100 euro, nuk shpenzoj. Për i notë? Me ata që jam po. A dhe thot që pagun t'i gjithë, se nëse nuk pina e kohel, do thot nuk është që e kina i farë shpenzimi shumë madhë, pa i bjen që ti pagun për t'avolin? Në më thonë, deri tani kam pagu gjithëherë, për ato që s'kemi shpendu, për ata që kanë dorë me shpendu, shisha i kam pagu vetë, edhe mësë me pijë ato rakijat edhe me ja pagu pak si palide i bjenë.
Do të alkohol nuk pagun, a? E ki kusht për me pagu tavolinë nuk pagun alkohol. Ja, ja, alkohol se pagu. Qatë në telefon, a je diçka për ngut? Ja, ja, s'jam, ja, ja, visëm të këshyre, se kështë një ftesë që më kanë quta është ta me përgatë. S'ka lidhje. Kusht ta ka që ftesën, hajde, të regonë. Sot më kanë bërë një ftesë, është në orën 20, performonë një katili, bërë një kongë të re, dhe Arena Klan Kosovë dhe bokson dikush aty, dhe ultra VIP e kam ftesën më shku, dhe më thrasin, dhe kuta që më thrasin, unë kam qef me i respektu. Unë i katili është një nacionalist, faktikisht një balest, dhe atë e pëlqej politikin e ti, sepse politike e balet këmëtare Gjafer Devës në përputhet me te. Por sa mundohesh me qenë prezent, jo veç kur është në Prishtinë edhe në Kosovë, po sa mundohesh me ndjek përgjithsisht performancat të tina? Dhe më thonë, në një kotë nuk i kam ndjek një ashtë, dhe më thonë, për para lufte, unë kam qenë Gjemrani, kam shku në diskotek Enjo i Shqiptare atje që kanë performu gjithë këmëtare, Pej Sabri Fizulaj, Leonora Jakupi, Adeline, gjithë maherët që e në konë, adha tjerë, unë kom pas me që gjithë i Lisha Qirin, më thonë drejten, unë me Lisha Qirin, vitin 1993 kemi shku kom, e kemi kalu kufirin kom, për më shku me pa festivalin në Kongës në Shqipëri, në vitin 93, dhe më thonë, o konë Konga, gato që të shkoj njeri i pa fatë që e këndon të i liri, dhe atër kom e kemi kalu kufirin, ma që të njës kom kufirin në Shqipëris për më shku në festival. Përmendë shumë e omra dhe shumë këngëtore, realisht, po kush është një prej matë preferumve tu? Tani për tani, këtë djallë i ri, këtë Don Gjoni, është një pej këngëtorve që ka bobum. Dhe është Drenicak, se është bobum edhe pak. A veç pëse është Drenicak, apo për një matë pëlqen? Jo, ka bobum. Cile është konga e ti që të pëlqen mas shumë ti? Po, që ke konga vunit është e mirë. Është në trend, pengojnë gjitha. Konga Katile, a? Po. Ne të kemi parë edhe në për fotografi me Don Gjoni, në ndërkohë po ndu mundohel edhe tek një koment, cili nuk e komentu halo në për media, po që realisht e ka marrë dhe unë në momentin kur edhe ke shkrujt në rjetin social Facebook. Ku ke thonë, unë pa full Putini, unë nuk flasë, nuk mirëna me gra. Po, me këmë të ato. Kjo ka të bëj me një lajmë që Don Gjoni ofendohet rënd nga ishe dashura e ti ruse. Pse u kape me ishte dashur e ti? Jo, unë shkëm thonë gjo asaj, vetëm unë, kërë e bëllëm një fotografi me Donin, unë e shkrujta në Facebook të amin këtë djali që e ka mujtë rusin. Mandej ajo e na i mori dhe na i qitin atë Instagramin e saj dhe na tha që e Rusia nuk më poshtet, mandej më pëtën mua dhe unë e shkrua një komend që nuk me rrë dhe gro, pa full Putinit s'flasën, edhe ato bëshako. Si të që tjetë Doni është një pej artistëve ma enë të kohën e fundit dhe është një pej artistëve që dëgjohet ma shumë të nga rinia Kosovës. Por lidhjen me vajzën ruse, si e ke komentu me Don Gjonin? Po, djemë të ri, do një pëlqet për shumë bajzave, dhe jo vëtëm prej asaj, pëlqet edhe për tjera, bilim kanë shkru edhe disa të tjera, po shpëjmëj me majtë këtu në Instagram. Shkrujnë për Don Gjonin, a? Për Don Gjonin, më kanë shkru edhe, po, me gjithatë është një pej reperve matë pëlqyër në kohën e fundit. Dhe normal nëse ne e respektojmë Rita Orën, Dua Lipe, Nera i Strefin, që janë këngëtore me renome, ndërkëngëtore, atëherë duhet të respektojmë edhe Don Gjonin, edhe Azetin, edhe Stresin, dhe të shumë enë, shumë enë me artistat shqiptarë. Po du me i dit një mendim të andin, tash duke qenë i Drenicës, duke pas edhe me, a ma shumë kishe pas qef me pa Don Gjonin të martum me një ruse, a me një shqiptare, pse ju ndështë edhe Drenicës? Jo, jo, absolutisht, nuk kisha pas qef me pa as një pere per vas prej shqiptarëve të martum me një artista se me një femër shqiptare, sepse kemi bolë shqiptare që s'kemi nevoj me shku dikën tjetër. Qka kryesisht po të shkrujnë vajzat për Don Gjonin? Po, ka mundësi me bo një fëtë, ka mundësi, tash me që mendojnë që une, ata më thrasit se une nuk shkaj shpesh, po kryesisht pëso komente ose kërkesa. Përveç mramjeve muzikore, sigurisht verës, ka edhe dasma shumë a shumë. Dhe pës tjera shionë nëse zgabuem e keni martu edhe vajzën e vlaut, a? Po, dje kemi martu vajzën e vlaut, ajo Donika është martu dje dhe është një pej vajzav që kemi pas matë miren në familjen tonë. Po që fa ndjeni ishme martu mbesën? Është një djenje mirë, ne organizojmë, si me thonë, për cilën e vajzave, i organizojmë në mënyrën tradicionale, tërsisht tradicionale,
Edhe ajo profesoresh e matematikës në shkollën e mesme në Klin, dhe është martu në Klin, dhe Donika tashë është edhe duke kry masterin këtu në AB, dhe po them sincerisht është një prej vajzave që e tona më e mira, dhe edhe bdje këm kësy, këm kënu. Realisht kemi parë edhe në disa imazhe të duke këndu, edhe me çifte lipo ashtu. A e praktikon shpesh me këndu në përdosmat familjarve? Jo, po, kur të më thrasin, si zakonisht këngëtarë të thrasin me javën e mu, se unë nuk këndaj, nuk jam këngëtarë, nuk më shkon zoni, po me gjithë dhatë atë që di, sa di, këndaj dje u kom një mu, dhe më thonë pakatën e këngëtarëve, dhe me këngën, jem një lesë me dy dikë. Se jem toske, pse jem gik. Dhe më thonë, është problemi që tani edhe reperet, edhe politikanet, edhe këngëtarët jenë të përqarë me zveti dhe kjo duhet të kaloj, sepse nuk na konvenon neve të jemi përqarë, asë në politikë, asë në politikën me Shqiprinë, asë reperet, kemi pas disa raste kur disa pej aty në reperve ka ndodhë dhe si në Frizaj dhe jenë vra, janë ra, këto duhet ndalohen, në mesaj që duhet gjithë reperet të jenë bashkë, të jenë shqiptarë, të mbojnë shqiptarizmin dhe të këndojnë ashtu si që dëshirojnë vetë. Por kur jemi te konga, jemi tosk, jemi gig. A mund është vishme na interpretu shkurt qështë e ke këndu ndasën? Pa, leta. Jemi tosk, jemi gig, jemi një liso me dy dek, nuk ka fe, as ka parti, që dhe përëqonë këtë shqiptari. Nuk është edhe që s'po të shkoj ka zoni, a? Ka pak. Nuk është, jo, jo, ta është bërë, më su bërë dhe shumë më desë, nuk është që s'po të shkoj ka, nuk po të shkoj ka zoni. Shkën ka pak, bërë, jo, shumë. Ta është ta babi së rabusht. Këto dhe është ta me dit, a këndonë mas mirë ti prej politikanëve? Së di, duke di, duke di, nuk, ju një maj ka pak, po unë nuk jem këngëtar. Jo, na sigurisht e dim që nuk je këngëtar, po me gjithat e pëlqen shumë këndimin, e pëlqen muzikën, e cikur e pëlqen valzimin. Sa shëtë dhe marët prej vitit 1992-1993 kemi marë pjesë Melisha që jene për festivale, në gjoj muzikën Shqip, e pëlqen muzikën Shqip, prej asaj popullore, deri të kjo rap, të thëtë qita ta që këndojnë Shqip, valzojnë Shqip, dhe jenë Shqiptar, unë i du dhe i respektaj. Tash mes valzimit dhe muzikës, ku ndihesh ma mirë? Unë, në aty në ere, dhe të valzimin, një vla jemi ka qenë antar i ansamblit Skenderajt Hajiu, fillimisht, e në mësu me këty maskoshte, kur reshin të ponat të vajvët, në fëmija dil shumë këtë shumë maskoshte. Dhe më thonë, kërë bartaj këtë dikosht në një logje tjetër, edhe në nuk kemi morë pjesë në i farë. Grupi muzikora, se grupi të artistëve, por jo i mësu kështu në fshat, me familje. Ate familja jo në din me i ra qëtelis, sharkis, primit, Basilili ka ra, dhe tëtë e kemi pas një ra më gecin, edhe aj, i din gjitha veglave, është një pej muzikantve që ka dit me i ra venez, është gafër 70 vjetë, po e kemi në gjumë endje. Në e përmendëm ma herët që është martu Mbesa, po a ka ndë një kush që familja ju ju a qëtë dëndurve, sepse tash është kjo para gjykimin audiencë që duhet me i plëcu disa kushte për mu bu dënduri familjes t'juja? Jo, të thëmë sinqerisht, unë edhe ata që morën të na, ndëtë me qenë shumë këtumë. Po thëmë se ne vajzat t'i kemi pregadit për jetë. Dhe më pregaditja për jetë është kur i shkollonë. Në gjitha vajzat të una janë me master, dhe më thotë, gati të gjitha këto që tani janë punojnë në për institucion arsimore. Një që kemi pas ka dhonë një anglezë dhe ka qenë e martuar në Raovet, ta shka shku në Gjermani, me burën e soj, për të tjerat janë matematikë, ekonomi, mësim klasorë, të gjitha punojnë në institucion arsimore, gjitha janë të përgatitura, notat i kam pas gjitha minonë. Dhe thëtë, ne kemi investu ma të i përgati në shkollim dhe ju kemi ne i gati vajzav, se djemve, se vajzës nuk duhet një abojt gajlin, thëjmë na, kur e dhomi, shola si abon gajlin. Dhe thëtë, ku shola ajo, është e zuja vetë vetës dhe e ka jetën për poa. Dhe gjitha vajzatura janë me dheqe. Edhe vajzat e Basit Lili, edhe të Fadilit, edhe të Hagjiut, edhe vajzat e mija, unë e kam vajzën ma të voglen tash, në fakultetin juridik, 20 që i ka marrë, dhe më thonë e ka kry vitin e dytë, ka dojnë vitin e tretë, 20 që i ka. 10.0 mi pas në dhe mesatare, është këgja punë. Është shumë e vërtet, realisht, po e shrojmë edhe familjen prapateje në fotografi. Sa vera po ju bashkën, kryesisht krejtve? Po, na gotit të gjithë familja jemi në Kosovë, për pasun që i kam dy djemë jashtë, gjithë lodhën e të fëmijët i ka në Kosovë.
Asta një tjetër, Bacilile ka një vajzë në Zvicër, tash kanë fillu edhe vajzat më nashkun bashkë me dhe në urka pak në përprendim, po pos Mirvetja që është një pej vajzave të para që është martu në Zvicër, dhe thëtë vajzë e madhe Bacilile, të gjitha i janë këtu. Dhe... Po qësh është ju personalisht djemët me i pas jashtë? Po, unë e kam djalin arkitekt, a i punon si arkitekt në Hamburg, dhe unë i kam qune një shkollë, Loyola Gimnazium është një shkollë gjermane në Prizren, është një për shkollave më të mira të mesme, dhe ajo shkollë e edukon se cilin fëmi, kushdo që shkon aty, adha nuk pranojnë në atë shkollë me në uthen e dopt, kushdo që mërë tri dopt ata e largojnë nga ajo shkollë, dhe fëmija mi kanë pas notat më të mira aty, djali madhe ka kry arkitekturën, punon tash si arkitekt në Hamburg, dhe djali ma i vogli e ka kry shkollën në mesme aty dhe tash studion elektroteknik në Gjermani. Po, a je tip emocional, kështu në distancë kur i ke fëmit? Po, është një fakt që gjithë fëmija mi, dhe më thata, dy fjale që janë jashtë, edhe po edhe gjithë këto nuk e pinë donin, nuk pinë raki, janë studentat mirë, e kanë kry menutat mira. Studim, bile unë një ditë e këmë baj gare, se mu më theshin këtu që thmin në Kosovë, po e pënotat ti. Dhe e shkruvan një statut në Facebook dhe thash, këtë djallin tem Valeunin, ja këtë dhonë një profesor atje nesh. E kur i ka kaldu që e ka bob nga një gjetin, a i menjer, ja këtë dhonë dhejt. Gjermani. Dhe dhe me po pak shako, dhe dhonë, fëmija janë ata që... E ardhëmja e junë, unë nuk kam më të ardhëme për porat, pra me në kam mrapa me, dhe më mrapa janë të mija mi. Dhe të mija mi janë ata që une kam investu në ta. Po sot mërmolli kur ata janë? Mërmolli shumë, flasëm gati gjithë ditë dhe tash komunikimi më rrjetët sociale është i mund shumë për të gjithë, dhe gati gjithë ditë flasëm, gjithë ditë bisedojmë për probleme, për provime, dhe thëtë a i ka ndalë rezultatet, që ka bon, edhe për djallin e madhë, për thëmë sinqerisht, unë një ditë isha në Qebar, dhe që rrasishtu takoha me një dy Gjerman. Unë flasë Gjermanishtën, edhe uri dhe ashtë kom djallin arkitekt, pe i këtuit ja gjitha një punë atë jetë, ashtë atë shkëshin Hamburg për jetëshin. Edhe pre i këtuit apo ojrin, a? Ja ba po ojrin, ja gjitha një punë, ata më thanë, një kemi nevojnë për një arkitekt 50 shtëpi me ndërtu. Edhe i ndrumë numra telefonit, ja dhe ashtë djallit, komunikoj me ta, e din Gjermanishtën prefekt, e ka dhe diplomen, edhe tash, se dhja u taku enda a kanë shku, po kjo kjo para 3 dite. Po atë ba përqindje që jarë mbune një farë marveshje? Jo, ja, ata e kanë Gjermante, e kanë një kontrat që mund të bëjnë përqindje kushdo që bëjnë, sepse unë kom punu për Shtraboku në Austrisë, një ku, Shtraboku e Austrisë është një kompani më e modhja për ndërtimin e rrugve, dhe atëherë këta qynë kohë ma herët vilëshin. Po jo, po mendoj djali ata dha. Jo, për që ata për të më thonë. Ata Shtraboku më ka pasdo për qindje ma herët, kur i kam pasprun në Kosovë me investu. Po këta qynë kohë ma herët, këta i patën përzo, theshin për shkak që isha one, theshin Shtraboku i Rusis. Shtraboku e Koselin vjen, punoj ke rrugë në Rusi, në Evropë, gjithë. A dha për me deklasu mu në ato kohë, ishte në vitin 2008-2009, thërin që Shtraboku, gazetat shkërunin këto, gazetat e komunistëve dhe PDK-s aso kohë, që e Shtraboku është i Rusisë. Nërsa kompania Shtrabak është një për kompanijë më të fuqishme për ndërtimin e rrugëve në Evropë, dhe nuk ja dhanë Shtrabokut ata ndërtimin e rrugës Kumbit ose ndërtimin e rrugës Mërdar, po ja dhanë Betelenkës dhe aty dhjetë që nërshku milionat kanë, sepse ma ka lajse me Turqi me bodë dalaverës ko, kështu që e Shtraboku nuk dhanë të ashtu. Ata nuk jepin haraqë. Ata nuk jepin... Ata mund dhonë, i thujnë, provizion fërtrag, e mo në letër e shkrun, është një provizion që dikush që indihman dhe ta dhonë 0,5% dhe rritërë në 1%, nëse ti u a ke kryat shërbim. Sëpse zi shërbim paguat në vendë për ndimon. Po, tash, duke qenë se po flasim për fëmit, cili fëmi po të shkon ma për shtati? Cili po të për shtatet ma shumë? Unë, 2000 e vogël, tash është, e kam djallin, që është studion elektroteknikë dhe vajza, po më doket që po mësojnë i ka notat matë mira, po mësojnë matë i për, nëse ajo i kam rri 10.0, kam rri ma shumë së gjithë, 9.75 e ka posë marigona, ndërsa kjo 10.0, është ma naltë. E Valoni është një fakultet i rronë, elektroteknika, dhe më thonë, i kanë 3 ose 4 matematika, fizika, dhe gjitha ato lonë, di ka dhonë, dhe janë, me të vërtet, janë në provime drona. Po, dhe ajë, mu po më doket që po mësë ma shumë se këta tjertë. Tash, aje ma shumë ka djemë të ka qikat, kënë e ki ma pikë dosë? Unë thash që, unë e vajzat, gjithë djemë të dhe qikat, po unë e i trajtoj njëjtë.
dhe thëtë, nuk e kam atë mendësin e kaluar, e kanunit, fëmijët janë të barabart për prind. Dhe për mu janë të barabart, unë kom bon shumë edhe për vajzën, për marigonën, dhe thëtë, unë e kom bli... Fëmijëve të mi, derin e kanë krysh kollë në mesme, nuk kanë pas telefon, fare. Dhe më thënë, asë të njoni, kur e kanë krysh kollë në mesme, unë tani e kom dhonë telefonin, kom investu që ata me pas lejnë e kjerët, dhe ka ja ku mble ka një kjerë për më mësu, me qmime të ullëta. Dhe po, janë mësu, e kanë pas, në Prishtini kanë dhonë lejët, dhe më dhonë në autoshkullat Prishtinë, sepse nëse nuk mësu, është me igrao makinet Prishtinë, nuk din me igrao, me mësu në këtë rajë, nuk din. Kështu që kure merë patent shoferën në Prishtinë, shko është lirë në Gjermani. Edhe në Skënderaj ta mas ne i vozit ma lartë. Po, në Skënderaj gjithësësi, po nëse shkon jashtë për ti, se Prishtina është një kaos i komunikacionit, dhe thëmë sinqerisht, asë njerë, asë në prënjën të autoshkullës, asë njerë, asë nuk i kumë një mu, asë nuk këmdosh për një mu, sepse fëmija duhet me umësu, sepse këtu kërëzikin komunikacion që përna vjenë kur për vina ta, dhe këtu vdekje që përna duhet të ndalen. Po, a i trajton tash vojzat edhe djemë njëjtë edhe në ndarjen e pasuris, një temë shumë e diskutu me vendin tonë? Po, po thëmë sinqerisht, unë kom bo, tani kom një mu vojzat me ble një banes, në më thonë, vojzat e modha, ajo ka qenë e martuar, dhe është e martuar në viti, është nonë, dhe i kom një mu, që me pasaj e shtëpine vetë, do t'i ndihmaj edhe dvoglës, djemë e kanë fshatë, po vojzat po mënoj me abonë qytetë, Po, tash, për te i familjes, po du me ditë, a ke mëndu ndë njerë me u këthy në politikë, apo po dënë vajzës me alunë? Jo, sëmë sinqerisht, vajzëa jeme nuk i pëlqenë politika, marikunës nuk i pëlqenë politika. Ajo ko qef me konë shkendë, aty ku edhe gjenë vetën, punanë si ligjeruse në Universitetin Prizrenit, dhe nuk e dënë. Me gjithë thatë, Ajo ka hymë për hatër timin, unë i kom thonë, edhe është ajo kom doshtë me ju të regu edhe disave në LDK, edhe disave të tjerve në parti tjera politike, edhe disave të tjerve që unë i kam votat. Të përdo, kudo që hymë në politikë, jem votat, sepse unë nuk kam bo keqë. Unë gjdo ere kam mbrojt vetën timi edhe në Facebook, kur dikush në komendë më shonë, unë i thëmë, apo më sheqim të mbrojt vetën për tje? Dhe kur ja kthej komendin, për mbrojt njejtë, sikur që ja kam mbrojt vetën gjatë luftës edhe në komendë, ose nga në dëfaqe të pështra që në dëfaqe politike që financuar nga parti politike, dhe më shojnë mu, edhe nga të faqe e mbrojt vetën edhe nga gazetat pas luftë e kam mbrojt vetën. Në thonë, në gazeta e mbrojt me gazeta. Ata më shojshin e pukën e reu, në shkujshën botën së ati shojsh Ata, dhe më thonë, po më shojnë me një faqë, unë pishes me një faqë tjetër. Këtë brona, këtë gjithmonë e kam brojt. Se vrej e më rrgohat dhe këtë mbroj e pragu në shtëpis. Dhe ajo, fjale ati ta mbroj e pragu në shtëpis, është në trend edhe në shtetë bashkuat dhe në kushtetutë në shtetë bashkuat Amerikës. Gjithë se cili e ka të drejt, ligjore, kushtetuse, po edhe kanonore të mbroj vetën e vetë dhe shtëpin e vetë, familjen e vetë. Edhe kemi po edhe shtonës, dhe më thonë edhe bullin, edhe kusht da e mbrojnë, në peluani e mbrojnë vetën. Dhe të është instikt i shtonësve dhe i njezve, është instikt që mbrojtja vetën. Dhe unë e kam atë instikt që e mbrojnë vetën, nuk e ngu të askanë, po e mbrojnë vetën. Nëse dikush të në tërmë të qarru synin, qërpiku është i vetëmi që reago ma shpeti dhe mbyllët. Mandeja është dora. Ma shërpiku të trupin jetë, vjenë dora, nëse dikush ti e qenë dorën dhe imbrën vetën, dhe më thonë. Dhe në këtë kontest, unë nuk jam aji që asë njëherë një temë, asë njëherë kur nuk e ofendoj, asë nuk e ngullë dika mërbora. Po, nuk e duraj dikën që mund. Dhe më thonë, jam aji që e mbrën vetën. Edhe të ofendimet, po edhe të gjitha gjorat prejnë luftës e pas luftës e dërisa. Edhe atëherë, kur kemi fillu luftën guerile me dhe mjashojnë e kemi mbrën vetën. E kemi mbrojt pragun tonë, e kemi mbrojt shpia tonë, e kemi mbrojt dignitetin tonë komptarë, sepse t'jesh gueril i adem jasharit, nuk o pak, dhe t'jesh i martun t'kesh fëmi. Unë një më koni martun, e kom pas vajzën, kom pas fëmi, dhe e kom kry aksionin e parë këndër forës të aserbe me 7 kareknatë 2, kër vajzën e ime i ka pas vëtë 4 mujë. Realisht të nëngjarive që kemi diskutu herën e kalu, me Zotë Rigeci, falënderit shumë që ke qenë sot në studio. Ju përshëndes, falënderit për ftesën, unë jam gjithë boni knaqën, sepse ju jeni televizion më i fuqishëm, i ke një njëzë më bo. Falënderit shumë edhe njëherë. Kuam për marketing, këthejemi shumë.